Arsimi do të jetë një ndër prioritetet kryesore për Eagle Mobile për vitin në 2011. Kjo kompani e telefonisë celulare ka dhuruar 500 libra për shkollën nëndjeçare të Laprakës. Arsimi do të jetë një ndër prioritetet kryesore të kompanisë celulare Eagle Mobile për vitin 2011. Për të çelur kalendarin e aktiviteteve në këtë kuadër, kompania ka zgjedhur të pasurojë bibliotekën e shkollës nëndjeçare në Laprak, duke dhuruar mbi 500 libra me 100 tituj të ndryshëm. Eagle Mobile ka mbyllur me sukses vitin e mjedisit. Ky do të jetë viti i arsimit për ne. Do të jetë kryefjala e projekteve tona sociale. Vetëm me një arsimim të fuqishëm, Shqipëria mund të ecë përpara dhe të përmbushë aspiratat e saj. Ky është vetëm projekti i parë në këtë drejtim. Ne kemi tashmë një kalendar të caktuar për vitin 2011. Jam i lumtur që në këtë rrugë kemi edhe mbështetjen e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe personalisht të ministrit Tafaj. Unë falenderoj atë për mbështetjen. Ndërsa ministri i Arsimit, Myqërem Tafaj, duke falendëruar kompaninë celulare, ka ftuar dhe aktorë të tjerë të biznesit të japin kontributin e tyre. Ne e kemi në strategjinë e shfrytëzimit të arsimit në të gjitha nivelet e tij bashkëpunimin edhe me sektorin privat. Por unë dëshiroj të shpreh mirënjohjen kompanisë Eagle Mobile për këtë iniciativë. Dhe uroj që kjo iniciativë të nxis edhe kompanitë e tjera, supermarketet e tjera në Shqipëri për të bashkëpunuar me ne, pra me sektorin e arsimit për mbështetjen e nxënësve dhe të mësuesve. Eagle Mobile e ka bërë tashmë traditë duke shpallur çdo vit një prioritet të caktuar. Viti 2010 ishte viti i mjedisit, ku ndërmorën një sër projektesh si mbjellje pemësh apo ngritje e parqeve për fëmijë.